Tash të bëjmë edhe mbylljen e konkluzionet për X7 50 Ci. Në thonë drejtën ka pëlqy. Nuk duhet më pëlqy këto lloj makinash, po kjo më ka pëlqy se kjo nuk duhet të jetë kaq e mirë, është edhe e shpejt. Ajo tjetra do jetë goxha më e shpejt akoma, versioni i ri. Specifikimet tjerë interiorin, eksteriorin i ka perfekt. Sidomos me këtë tapicerin, të kombinimin e ngjyrave është super, për makinë familjare ka hapësirë pafund sa dush, me hec në luks, me hec pa probleme, shumë e shpejt, në vit drejt goxha e shpejt, 4.4 që biturbo BMW është bish, sidomos versioni i ri është akoma më i fuqishëm, si mungoha si lloj opsioni, prandaj është e rëndësishme të ketë opsione, këto opsionet e mira, sidomos makinat e luksit, se kjo s'do ishte kaq e mirë po të kishte opsionet bazike. Kjo i ka të gjitha, edhe është shumë e mirë, perfekte. Do shohim edhe në GLS kush ka në njoni, edhe në Q7 modeli i ri faceliftin. Më thonë edhe ju këtë do kishit zgjat GLS-ën 580-që, këtë X7-ën më 50i, apo Q7, S7 4.000-she. Këtë do kishit morë nga këto, më duket shumë e bukur kjo, llogarit edhe Alpinën pastaj XB7 si do jetë çmenduri fare.